إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Nderuar besimtar, vazhdojmë me temën tonë për shenjat e Kijametit, të cilat i ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithe të sakta. Shenja të cilat paralajmërojnë për afërsinë e ditës së Kijametit. Çdo njëra prej tyre është paralajmërim dhe bashkimi i tyre në vetvete është një lloj paralajmërimi më i madh për afërsinë e Kijametit. Ka prej tyre shenja të cilat kanë dalë, dhe ato janë shumë. Edhe ka prej tyre shenja të cilat nuk kanë dalë akoma. Edhe pritet të vinë nga momenti në moment. Edhe prej tyre shenjave që nuk kanë dalë akoma është, ose mendojmë se nuk kanë dalë akoma, Allahu e di më mirë, është dalja e një personi i cili quhet Al-Qahtani. Ky person do drejtojë njerëzit, do jetë i parë, priz. Dhe do t'i binde njerëzve të tij. Në hadithe tregohet që ky person është person i devotshëm. Ka treguar Imam Buhariu dhe Muslimi dhe Imam Ahmedi dhe Abu Huraira se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk ka për të bërë Kiameti derisa të dalë një person nga fisi Kahtan, i cili i drejton njerëzit me shkopin e tij. Ka thënë dietarët, kuptimi që i drejton njerëzit me shkopin e tij, që njerëzit do t'i binden atij. Dhe në një hadith tjetër që e transmeton Nuaim ibn Muhammadi, tregohet që ky është një prej xulefave të cilët i ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam, që do vinë xulafa, edhe thot mund fare profeti sallallahu alaihi wasallam të gjithë janë të mirë. Kjo tregon që ky person është njeriu i devotshëm, i cili do t'i drejtojë njerëzit, dhe nuk ka për të bërë Kiameti pa dalë ky person. Gjithë problematika është tek përcaktimi, dhe kjo gjë normalisht nuk na takon neve. Kjo, domthonë, kur të shfaqet ka për të marrë vesh për njerëzve në formë të qartë dhe nuk ka nevojë më pasaj për hamendësira. Për këtë shenjë mund të themi që ne nuk dimë a ka dalë as ka dalë, mendoj që kjo nuk ka dalë, se po qesë të dalë do duket qartë tek njerëzit. Një shenjë tjetër është që do ndalohet ushqimi dhe paraja nga Iraku dhe nga Shami. Kjo është përmendur në hadithe të sakta, transmeton Imam Muslimi nga Abu Nadra. Thot, ishim tek Xhabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu dhe tha, do vi një kohë që nuk do të çohet në Irak as ushqim edhe as para. Do pengohet ushqimi dhe paraja. I tham, nga kush do vi kjo? I tham Xhabir, i thon transmetuesi, thot, nga të huajt, el-Ajam quhen jo arabët. Thot, ata do të ndalojnë këtë gjëje, ushqimin dhe paran. Më pas, thot Xhabir, do vi një kohë
që banorëve të Shamit do të ndalohet paraja edhe ushqimi. I than Xhabir, nga do vi kjo gjë, thot nga romakët. Më pas heshti pak edhe tha Xhabir radhiyallahu anhu, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, do vi në kohën e fundit një halife i cili e shpërndan pasurinë jo me të numëruar, por duke e marrë me dorë të lloj forme, duke e shpërndar me dorë të lloj forme. Edhe ky halife për cilin fitën këtë hadith është Mehdi radhiyallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur prej tij. Tregimi i tij do vi në hutbet e ardhshme me lenin Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa që ne intereson këtu është çështja e ndalimit të ushqimit dhe paras nga Iraku, pastaj nga Shami. Ne sot e kemi parë deri në momentet që po jetojmë dhe tashti se si është krijuar një lloj embargo që ka filluar që në vitin 1990 në Iraku. Iraku ka qenë nga shtetet e pasura, në cilin ka pasur pasuri nëntoksore të shumta, nafta ka qenë nga më e njohura të tyre. Edhe irakianët ka qenë popull i pasur që kanë pasur para të madh dhe bollik të madh për Allahu subhanahu wa taala. Derisa kur ndodhi ajo që ndodhi që ju të gjithë e dini, ndodhi luftë dhe u bë embargoja, Iraku u bë nga shtetet më të varfra. Ai sa tregohet në statistika të vjetra, po them në statistika të vjetra përpara luftës që ka filluar domthonë 2004 ose kur ka filluar kjo luftë e tanishme. Tregohet që kanë vdekur nga kjo embargo, kanë vdekur mbi 1 milion fëmijë. Nga mungesa e ushqimit, nga mungesa e ilaçeve, nga mungesa e pasurisë. Edhe ky është një vërtetim i asaj që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam që do vi një kohë që do ndalohet ushqimi dhe paraja nga Iraku. Ndërsa ndalimin e ushqimit dhe paras nga Shami akoma nuk e kemi parë. Dhe nuk është çudi që ky të jetë fillimi i këtij ndalimi ose kësaj embargoje. Kjo lloj gjëje do duket të ardhmen. Dhe këtë hadith e transmeton Imam Muslimi. E çuditshme është që Xhabir thot për Irakun do ta bëjnë këtë lloj embargoje të huajt, nuk përmend romakët në veçantë. Kurse për Shamin thot ata që do ta ndalojnë janë romakët në veçantë dhe nuk flet për të huajt. Huaj për gjithë në përfshin jo arabët, të gjithë. Domethënë, lufta që drejtohet kundër Irakut ka një lloj diapazoni më të gjerë. Ata që do luftojnë do jetë një numër më i madh shtetësh. Kurse Shamin, ata që do luftojnë janë romakët në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe jo të tjerët. Kjo është që kuptohet për hadithit. Edhe hadithi ka 3 pjesë. Pjesa e parë flet për Irakun, pjesa e dytë për Shamin dhe pjesa e tretë për Mehdin. Pjesa e parë duket se ka ardhur, ndërsa pjesa e dytë dhe pjesa e tretë nuk kanë ardhur akoma. Ajo i ngelet Allahu subhanahu wa taala, ai e di se kur të vinë ato. Gjithashtu një prej shenjave është që do dalë një person i cili quhet El-Jahjah. Quhet El-Jahjah. Hadithin për të transmeton Imam Muslimi nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nuk ka përtikur nata dhe dita derisa të sundoj njerëzit një person që është në origjinë e tij është prej skllëverëve, origjinë e tij, i cili quhet El-Jahjah. Edhe ky nuk ditë këtë ardhur akoma. Allahu di më mirë. Edhe ardhja e tij është një prej shenjave të Kijametit, sikurse dalja e Kahtanit gjithashtu është një prej shenjave të Kijametit. Kahtani është tjetër dhe ky Jahjah është tjetër. Kahtani është prej fisëve arabëve. Dhe Kahtan është një fis i cili ndodhet në Yemen dhe ande ka në origjinën. Domethënë ky person i cili do drejtojë njerëzit, që quhet El-Kahtani, është nga Yemeni. Është Yemenas, do t'i binden njerëzit, do jetë njëri i devotshëm. Gjithashtu ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të saktë që në kohën e fundit, dhe nuk është çudi që këtë ke lidhje me Kahtanin, kam për të dalë nga Aden Ebjen. Adeni është një zonë në Yemen. Kam për të dalë 12.000 veta, të cilën ndihmojnë Allahun dhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Ata janë njerëzit më të mirë në të gjithë kohrat ndërmjet meje dhe ndërmjet tyre.
po ata janë njerëz më të mirë në gjithë kohën ndërmjet me tyre. Dhe nuk është çudi që ata të kenë lidhje me kahtanin, i cili përmend në të hadith, se fakti që ai është kahtan, nuk është nga fisi kahtanit, tregon që ai është jemenas. Kjo është ajo që tregohet në hadith. Gjithashtu një prej shenjave është lëvizja e maleve nga vendi ose shkatrimi i maleve dhe zhdukja e tyre. Tregohet nga Semura se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nuk ka për të bërë kiameti derisa të lëvizin dhe të zhduken malet nga vendi i vet, dhe derisa të shikoni çështje të mëdha, të cilat nuk i keni parë ato përpara. Dhe derisa të shikoni çështje të mëdha, të cilat nuk i keni parë ato më përpara. Lëvizja e maleve ose zhdukja e maleve, ka thënë dietarët, mund të jetë ose për shkak të ndonjë tërmeti, ose tërmeteve të shumta, ose mund të jetë për shkak se njerëzit do t'i zhdukin ato, dhe tërmetet akoma nuk kanë ardhur tërmete të mëdha. Ndërsa prishja e maleve edhe shkatrimi i maleve nga dora e njeriu, kjo po ndodh sot. Shikosh për shkak në botë përgjithësi, në botën islame, gjithashtu në veçanti, madje edhe në Mekë, janë duke i shkatruar malet, duke i fshirë malet me tokën për ndërtuar në vend të tyre ndërtesa. Një kohë që, domethënë, kjo është treguar në hadithin Tabarani dhe hadithin e ka saktuar Sheikh Al-Albani. Gjithashtu një prej shenjave e cila nuk ka dalë akoma, por pritet që të dalë, është që kafshët do të flasin njerëzve. Edhe sendet do të flasin njerëzve. Kjo është edhe mrekullie, të cilën e ka rezervuar Allahu subhanahu wa taala për kohën e fundit. Pse? Qysh tek këto nuk i dim. Mbase nga që ata do jenë shumë të sprovuar në atë kohë dhe Allahu më dhuroi sjellë këto mrekulli, ose për arsye të tjera që i di ai, do shikojnë njerëzit çuditëra. Tregon Abu Said al-Khudri se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: pasha atë në dorë të cilit është shpirti im, nuk ka për të bërë kiameti derisa të flasin kafshët e egra, derisa të flasin kafshët e egra, të flasin njerëzve. Dhe derisa thot ti flas njeriu, ti flasi fundi i shkopit të tij. Domthon fundi i shkopit të tij do të flas njeriu. Edhe ti flasi edhe rripi i sandales së tij. Edhe ti tregoj thot edhe kofsha e tij, kofsha e këmbës së tij do t'i tregoj njeriu se çfarë ka bërë familja e tij mbas largimit të tij. Çuditëra. Domethënë kjo kohë në cilën do ndodhin këto lloj gjërash është kohë e çuditërave. Dhe prandaj thot profeti sallallahu alaihi wasallam që do ndodhin gjëra të mëdha. Prandaj thot do ndodhin gjëra të mëdha. Prandaj tregon në hadithin Abdullah ibn Hawale se kur të vi xhilafeti në Sham, atë prisnin gjëra të mëdha. Gjëra të cilat si kanë parë njerëz me sy, as nuk kanë dëgjuar për to, e nuk i dinë se çfarë janë. Ai se do thonë njerëzit, do thonë muslimanët, vallë ai ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam këtë gjë që po ndodhin sot apo nuk e ka përmendur. Gjithashtu, një prej shenjave të kiametit është që Islami në kohën e fundit do zhduket dhe Kur'ani do ngrihet. Dhe kjo është nga shenjat më të fundit që do ndodhin, kjo do jetë përpara kiametit derisa në tokë të ngelen ata njerëz të cilët nuk thon Allah, edhe mbi ta do bëhet kiameti. Transmeton Hudhaifa radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: do zhduket Islami siç zhduket zbukurimi prej rrobës. Ka disa rroba të cilës zbukurohen me lule, me boj për shembull. Edhe nga larja e tepërt dhe nga vjetërimi fillon dhe zbehet e lulja. Kështu do zbehet dhe Islami disa të zhduket plotësisht. Profeti sallallahu alaihi wasallam. Ajsa nuk do ta dinë njerëzit se çfarë është agjërimi, çfarë është namazi, çfarë është haxhi, çfarë është sadakaja. Ajsa thot do ngrihet libri i Allahut për një natë. Do ngrihet libri i Allahut lart për një natë. Do ta ngrejë Allahu subhanahu wa taala lart dhe nuk do ngelet prej tij asnjë ajet. Nuk do ngelet prej Kur'anit asnjë ajet. Shikoni çfarë sherrri i madh i pret ata njerëz. Po u zhduk libri i Allahut prit vetëm shkatërrimin tek njerëzit, sepse largimi i librit të Allahut nga toka do të thotë që këta njerëz nuk e meritojnë më këtë libër.
Këta njerëz kanë arritur një grad pislliku aq të madh që nuk meritojnë më mëshirë për Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thotë kur zhduket disa më të lloj gjendje të ngrihet Kur'ani, atëherë thotë ka ndodhur kiameti. Thotë ai sa do ngelen disa grupe njerëzish, një burr plak ose grua plak, të cilët thonë: kemi dëgjuar baballarët tanë që thoshin la ilaha illa Allah dhe ne prandaj e themi. Edhe mbasi e thot të fjalë Hudhaife, tregon te hadithi nga profeti sallallahu alaihi wasallam, i thot një prej transmetuesve që quhej Sile, nxënësi i tij, i thot: "O Hudhaife, çfarë dobi u bën kjo fjalë këtyre njerëzve?" Edhe Hudhaife nuk i kthen përgjigje, derisa herën e tretë i thot: "I shpëton nga zjarri i xhenemit." Do të shpëton nga zjarri i xhenemit kë ata të cilët do jetojnë në këtë gjë. Domethënë, bëhet fjalë që një person që nuk e di ç'është Islami, edhe nuk ka as mundësi ta mësojë ç'është Islami sepse nuk ka më Kur'an. Është një lloj gjendje ti që nuk ekziston më Kur'an, nuk bëhet për hadithe profetike, as Kur'ani nuk ekziston, as një ajet. Domethënë nuk ka mundësi më shumë se kaq ai. Ai di se vetëm la ilaha illallah kaq, nuk di më shumë. Siç kanë qenë muslimanët e parë, të cilët hynin në fe. Sa hyn të fen se kur erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam, i thoshte më beso dhe i besonte. Thoshte shahadetin, pastaj i thoshte profetit sallallahu alaihi wasallam: "Ik tash te fisiot dhe prit atje derisa kur unë të fitoj e jetë kon." Edhe i shkonte priste me vite me radhë, vetëm të dinte nga feja islame la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nuk adhuronte statujat, siç adhuron njerëzit, edhe rrinte priste derisa të vinte urdhët e tjera. Këta gjithashtu janë të ngjashëm me këtë sepse ata nuk kanë mundësi më shumë se kaq. Për këtë arsye, ky hadith tregon që këta njerëz të cilët nuk kanë mundësi ta mësojnë Islamin, për këtë arsye që tregon në hadith, ata janë të justifikuar tek Allahu, nuk janë të përjetshëm në xhenem, edhe pse mund dënohen për ndonjë gjunaf që mund bëjnë ata vet. Por për të dënuar në xhenem në përjetësi nuk janë. Edhe ky hadith nuk është argument për ata të cilët thonë kush la ilaha illallah shpëton, sepse fjala la ilaha illallah ka kushte. Edhe Kur'ani sot ekziston, edhe mundësia për të mësuar ai ekziston. Gjithashtu edhe njerëzit kanë mundësi ta mësojnë atë. Edhe sot njihet ç'është namazi, ç'është zakati, ç'është agjërimi, ç'është haxhi, di rregullat e Islamit dhe mësohen. E madje ka dhe mësimi që u mësohen njerëzit dhe rregullat më të imta të Islamit. Dhe për këtë falënderimi tek Allahu subhanahu wa taala. Kështu që sot nuk ka justifikim njeri thot unë nuk di gjë tjetër për kësaj fjale, përkundër se ka për të ta mësoj fen islame, nëse dëshiron të shkëtoj tek Allahu subhanahu wa taala. Kështu ky hadith flet për një lloj gjendje të cilën do ta kalojnë njerëzit në një gjendje të tillë që janë aq larg fesë vërtet sa nuk do ekzistojë më asnjë jetë koranor. Dhe kjo është dënim për Allahu subhanahu wa taala për njerëzit të cilët janë larg fesë, do largohen nga feja islame aq shumë sa do harrohet dhe Kurani. Domethënë kur nuk do ketë më hajër në tokë këta njerëz, atëherë do ta largojë Allahu subhanahu wa taala Kur'anin për tyre, do u largojë të hajër, lut Allahun e madhëruar të na ruajë nga çdo e keqe. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Një prej shenjave gjithashtu e cila nuk ka ardhur akoma është që do vi një kohë që njerëzit nuk kanë për të shkuar më në haxh për të bërë haxh. Dhe kjo është e ngjashme me shenjën e mbarshme. Ka treguar Abu Sa'id al-Khudri se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk ka për të bërë kiameti derisa mos bëjnë më njerëzit haxh. Dhe kjo është një shenjat më të vonta, ka përgjën shumë e vonët. Për arsye se profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar që Isa alayhis salam kur zbres do shkojë për të bërë haxh. Gjithashtu ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Buhariut, të cilin e transmeton Abu Sa'id al-Khudri, dhe ka thënë: do shkojnë njerëzit në haxh dhe në umra, edhe mbasi të dalin Ya'juj Ma'jujut. Do shkojnë njerëzit në haxh dhe në umre, edhe mbasi të dalin Ya'juj Ma'jujut. Dhe kjo do jetë kohën Isa alayhis salam. Isa alayhis salam do shkojë vetë bëj haxh, siç tregon hadithet sakta, gjithashtu edhe muslimanët do bëjnë haxh. Kjo tregon që kjo shenjë në cilën njerëzit nuk do bëjnë më haxh, kjo do jetë në kohën e fundit kur të zhduket Islami. Gjithashtu një prej shenjave është që një pjesë
e fisëve arabe do kthehen në adhurimin e idhujve. Dhe kjo shenjë ka ndodhur. Po të shikosh gadishun në arabik që ka qenë përpara 200-300 vjetësh, të shikojnë në të çuditërat e çuditërave. U kthyen njerëzit te adhurimi i idhujve më keq se ç'kan qenë mushrikët e Mekës përpara Islamit. Mushrikët e Mekës para Islamit adhuronin gurin, drurin edhe çdo gjë tjetër, por e adhuronin vetëm kur ishin në gjendje të mirë, ndërsa në vështirësi ata i ktheheshin vetëm Allahu subhanahu wa taala, kur ishin det të Allahut më dhëruar, ata i drejtoheshin vetëm Allahut më dhëruar të vetëm, pa i bërë të shok. Ndërsa kur ishin mirësi, adhuronin statujat. Siç tregohet që një person, një musliman takon një për mushrikëve dhe i thot: "Sa zotra adhuron?" I thotë: "Adhuroj 7. 6 në tokë dhe 1 në qiell." I thotë ai: "Po, kë ke në rast vështirësie?" Mushrikët e Mekës atëhershëm. Thotë: "Në rast vështirësie kam atë që është në qiell", thotë. "Jo këtë që në tokë." "Po mirë, thotë, përdesë ti pasë vetëm ato. Lekë të tjerë do që s'bëkan për momentet e vështira." Edhe u bë musliman robi. U bë musliman. Kurse mushrikët e kohës para 200-300 vjetësh dhe sot kësaj ditë ekzistojnë, ata i adhurojnë idhujt e tyre dhe ju lutën atyre edhe në momentet vështira. Domethënë më të këqij mushrikët e Mekës. Edhe tek këta lloj njerëzish doli Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu mëshiroft, dhe u i ftoi ata në tauhidin e pastër, edhe prandaj e luftuan atë, e armiqsuan, e akuzuan, shpifën kundër tij, edhe shteti turk i atëhershëm prandaj e luftoi këtë dhe e quan gjithë ata që ndikën rrugën e tij vehabista. Ata që ndiqin tauhidin e pastër, që duhet ta adhurojë vetëm Allahun, nuk lejohet bësh tawaf varreve, nuk lejohet të lutesh vdekurit, nuk lejohet të besosh besë të mira. Të gjitha këto në Islam janë tauhid i pastër, të cilat ekzistojnë në Kur'an dhe Sunet, hadithe dhe ajete të qarta. Muhammed ibn Wahhab nuk bëri asgjë tjetër vetëm se u asolli ato që ata kishin harruar. Tregohet që Muhammed ibn Wahhab kur ka qenë nxënës i ri, ka shkuar në Irak për mësuar, dhe filloi duke u folë disa njerëz për tauhidin e pastër. Ata thoshin, çuditeshin për ti e thoshin: "Po qëse kjo që thot ky është e vërtetë, ne të gjithë që kemi të humbur." Sepse fatikisht fjalët e tij ishin fjalë shumë të thjeshta. Thoshte ka thënë Allah, ka thënë i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Kurse në atë kohë shteti turk, edhe sot e kësaj dite, varret adhuroheshin hattas. Përveç Allahu subhanahu wa taala. Ishte ai që kishte vdekur, mund të ishte një person që ata e mbanin për një i devotshëm, edhe vend i luteshin Allahu subhanahu wa taala, i luteshin atij. Edhe sot e kësaj ditë shkon në Turqi dhe shikoi se si i bëjnë tawaf varreve. Tawafi bëhet rreth Ka'bes, kurse ata shkojnë bëjnë tawaf varreve. Dhe kjo është i bërë shok Allahu subhanahu wa taala. Për këtë ata e luftuan, edhe e quajtën të humbur, edhe thanë që çdo kush që ndjek rrugën e tij është i humbur, edhe po qëse dikush thotë që tauhidi është rrëlloj, tauhidi rububie, uluhiyes ma sifat, tauhidi rububie është të besosh që dëmi do bie në dorë të Allahut. Tauhidi uluhiyes do thotë që tawafin ta bësh vetëm për Allahun, jo për varret. Edhe tauhidi uluhiyes që ti lutesh vetëm Allahut subhanahu wa taala, jo as kujt tjetër, jo dikujt tjetër. Po qëse i thu këto gjëra, do thonë ti që ke vehabist. Në të vërtetë, ky është tauhidi që ka zbritur Allahu në Kur'an edhe në Sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, edhe pse njerëzit u pëlqejnë ta emërtojnë tauhidin me emërtime të cilat e shëmtojnë vërtetësinë e tij. Por ne i lutemi çdo personi i cili pretendon se ky tauhid është humbje, i lutemi që të dalin përpara njerëzve të gjithë, edhe të lutemi Allahut që Allahu ta mallkojë dhe ta shkatërrojë atë që është humbje. Kjo është ftesë për meje, le ta marrë kush të doj, kur të doj, në çfarë vendi të doj. Se kjo është feja e Allahut që ata kanë luftuar dhe e luftojnë dhe do ta luftojnë deri ditën e gjykimit. Dhe më e keqja është se kur ata e luftojnë fenë islame në emër të fesë. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam tregon këtu që do kthehen disa fisë arabe në idhujtari. Dhe kjo ka ndodhur dhe po ndodhet sot kësaj dite, fisë që i thon vetë tyre, po thon la ilaha illallah. Nuk ka të adhuruar ti veç Allahut me gojë, kurse me vepra ka të adhuruar ti veç Allahut. Mushrikët e Mekës e adhuronin statuaj dhe thoshin ne si adhurojmë to sepse këto duhen adhuruar, por sepse ne kemi nevojë për ndërmjetësim tek Allahu. Edhe këta sot thon ne nuk e adhurojmë to sepse këto meritojnë të adhurohen, por sepse ne duam të ndërmjetësojmë tek Allahu subhanahu wa taala. E po të shikosh në xhaminë e Profetit sallallahu alajhi wasallam çuditë dhe çuditërave të shirkut që ndodhen atje. Vallahi letra kanë treguar profesorë atje, letra gjinit të varrit profeti hidhin njerëz brenda nga Egjipti, nga vende ndryshme me radh, hidhin letra e shkruanin kërkesë me firmë me vul. Nga filan visteku drejtuar dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam i thoshte:
kam këtë hall, shkonte hartim. Mas gjithë ti thoshte. Edhe çfarë thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Nga Abu Huraira radhiyallahu anhu transmetohet se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Nuk ka për të bërë kiameti derisa të përdridhen gratë e fisit Daus rreth Dhil Khulasas." Dhil Khulasa ka qenë një prej statujave idhujve që kanë adhuruar arabët e vjetër. Edhe Daus, fisi Daus, sot domthonë vendi quhet Baha, është një vend në Arabi Saudite quhet Baha. Domthonë brenda Arabi Saudite. Edhe në kohën e Muhammed bin AbduRrahim kur ka ardhur ai, njerëzit adhuronin drurët, gurët dhe shumë gjëra të tjera përveç Allahut. Ka qenë një varr që ishte varri i Zeid ibn Khattabit. Kështu quhen ata. Allahu ala ka pas varr apo s'ka pas varr në të vërtetë aty poshtë. Vetëm se kishin ngrisur varr. Edhe shkonin gratë që nuk lindnin dhe i luteshin atij përveç Allahut që t'u mundsonte të lindnin. Kishte drunj. Shkonin u bënin tawaf rreth tyre. Në kur erdhi Muhamedi Rahabi dhe u mësoi fenë aty, u tha: "Ore, kjo nuk lejohet. Kjo është shirk. Me këtë njeriu del nga feja." Ata mësuan, e thanë që ky që ka njeri i humbur, që ka tekfirs, që nga Khawarij, edhe çfarë nuk thanë për ta. Edhe e ngriti shtetin me gjë të me lejen e Allahut. E ngriti shtetin e tauhidit, edhe qëndroi ky shtet rreth 100 vjet më pas, erdhën ushtrit turke me në krye Muhammed Ali Bashën, i cili është me origjinë shqiptar. Allahu i dhënë atë që meriton, edhe e shkatëruan shtetin islam dhe i vranë dietarët, të cilët i fton njerëzën tauhid. E rëndësishme është që ky shenjë tregohet në hadithe të sakta që kjo shenjë ka ndodhur, dhe në të vërtetë kjo ka ndodhur dhe po ndodhet sot kësaj dite. Shikosh se si shkojnë njerëzit te varri i profetit sallallahu alajhi wasallam dhe i lutën, vallahi do thuash a je në xhaminë e profetit apo je në ndonjë teqe në cilën adhurohen statujat. Ai sa shkonin domthon kanë treguar një profesor që shkonin gratë nga Egjipti. Edhe i luteshin profetit, dhe shkonin ato gratë që ishin policë aty për t'i ndaluar, e fillon të qanë dhe thoshte: "Oj, dërguar Allahu, thoshte pse vdiqe këtu thot? Pse nuk erdhën në Egjipt ta shikojë se si do të nderonin në ty varrin tatët." Allahu akbar. Domethënë, këta njerëz e vlerësojnë të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam më shumë se Allahu subhanahu wa taala. Ndërkohë që Allahu më dhuroi ka urdhëruar në ajete të qarta të Kuranit që mos lutet njeriu askujt tjetër përveç Allahut. Wala tad'u ma Allah ilahan akhar. Mos i lut dikujt tjetër përveç Allahut. Mos i lut. Lutja është adhurim. Ata ja dedikojnë dikujt tjetër, edhe ja ku shaliteti që ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam që nuk ka për të bërë kiametin derisa të kthehen në shirk. Janë kthyer tashmë. Një prej shenjave gjithashtu është që në kohën e fundit, dhe kjo është nga shenja më të fundit që do ndodhi, është shembja e Qabës. Normalisht që shembja e Qabës është një fatkeqësi e madhe, por ajo do ndodhi në kohën kur në Mekë mos ketë më njerëz muslimanë që adhurojnë Allahun subhanuhu teala, prandaj do ta shembin Qabën. Ka treguar Abdullah ibn Amr ibn al-As se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Lejeni të qetë Habeshin janë Etiopiasit, atë janë Etiopias. Thot, lejeni të qetë Habeshin, thot, përderisa ata ju lejnë juve të qetë. Në mos i luftoni, por derisa ata nuk i luftojnë, thot. Sepse thesari i Qabës është në themelet e Qabës. Nuk ka për ta nxjerr askush tjetër përveç Dhul Suwaiketaini. Dhul Suwaiketaini është një person këmbshtremët i zi prej Habesheje, i cili do marri, domethënë ato lopatën e tij, do marri dhe kazmën, edhe do ta shembi Qabën gur më gur, ai me dorën e tij. Prandaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam, lejeni që të mos i ngacmoni ata përdesë nuk ngacmojnë, thot, sepse ata kanë për ta shembur Qabën. Gjithashtu transmeton Abu Huraira se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ka treguar ndër shenjat e fundit, thot, do t'i jepet besa ndërmjet ruknit dhe makamit një personi. Dhe ky është Mehdi. Do t'i japin besën muslimanët për luftuar rrugt Allahut ndërmjet rukni është cepi i Qabës dhe makamit Ibrahimit. Do japin besën për luftuar rrugt Allahut dhe për të ngritur shtetin islam në Qabë, do japin besën muslimanët. Edhe pastaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam, dhe nuk ka për ta lejuar, domethënë ose nuk ka për ta lejuar askush tjetër përveç banorëve të Mekës derdhjen e gjakut në Qabë. Domthonë vetë banorët e Mekës janë ata që do derdhin gjakun në Qabë, në vendin e shenjtë që Allahu më dhuron nuk e ka lejuar kurrë derdhjen e gjakut në Qabë. Pastaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam, kur ta lejojnë ata derdhjen e gjakut në Qabë, mos pyet
për shkatërimin e arabëve. Mos pyes se çfarë do ndodh arabëve. Dënim për Allah subhanahu wa taala. Nikoj që Allah i madhur nuk ka lejuar kënd që derdhi gjakun tonë dhe profeti sallallahu alajhi wasallam kur hyri në Mekë për të çiruar, mori shumë masa vetëm pse që mos derdhë gjakin qabe. Mori një ushtri për 10.000 vetave, që të tremeshin kureshët dhe mos dinin për t'i luftuar vetëm duke shkuar numrin e madh. Pse? Vetëm për mos u bërë luftë. Nuk tregoi që do vinë me ushtri që mos përgatiteshin që mos bëhej luftë në qabe. Përpara kësaj pranoi marrëveshje me muslimanët, me mushrikët, pranoi marrëveshje me ta që të bëjë marrëveshje me ta pse? Vetëm se si mos derdhë gjakin qabe. Edhe devejet i ndaloi në vend kur ishin në Hudejbije, tha profeti sallallahu alajhi wasallam, ajo nuk është me teka deveja ime, por ajo po ndalon dhe e ka ndaluar ai që ka ndaluar elefantin. Thonë për Allah subhanahu wa taala ndaloi elefantin për të treguar mos ikni dhe ndaloi devejen e profetit sallallahu alajhi wasallam për të treguar mos ikni, mos bëni luftë në qabe. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam kur hyri në Mekë tha, Allah i madhuar ma ka lejuar vetëm mua atë 1 orë ditë, gjithsesi ma ka lejuar të luftoj në Mekë. Dhe nuk e ka lejuar askujt mbas meje, dhe askujt përpara meje. Prandaj mos thot dikush që unë do luftoj siç ka luftuar dërguari Allahut, ajo është haram deri ditën e gjykimit. Dhe kur muslimanët ta derdhin gjakun të, atëherë mos pyet për shkatërimin e arabëve. Mbas saj, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, do vinë habeshinjt, të cilët do ta shkatërrojnë Qabën dhe ajo mbas saj nuk ka për të ndërtuar më kurrë, dhe ata do jenë ata të cilët do ta nxjerrin thesarin e Qabës. Këto janë disa shenja vëllezër të cilët nuk kanë ndodhur edhe pritet të ndodhin, ato do jenë të bashkangjitura me shenjat e mëdha të Kijametit, ardhja të cilave do jetë e njëpasnjëshme me njëra tjetrën kur të vinë, do jenë të shoqëruar me njëra tjetrën, edhe shenjat të cilat do tregojnë në hutbet e ardhshme. Lutë Allahun e madhëruar na ruaj nga sherrri i ditës së Kijametit. Lutë Allahun e madhëruar na ruaj